gjithë ju shikues të dashur kudo që jeni. Ju të shirojmë mirë se ardhe nga studiot e televizionit Pro 1, më saktësisht nga Quizi The Game. Edhe sonte të përgjatë minutave në vim, do t'jeni me mua një koqirën tuaj, Teuta Krasniqin. Edhe sonte na pret një lojë e re, një gare e re, mirë po sonte, nuk i kemi dy kandidat të rinë. Sonte i kemi dy kandidat të cilët kanë qenë fitues nga edicionet e kaluara dhe kanë vendosur të rrezikojnë. Kanë vendosur që të shkojnë tutje me lojën e tyre. Para se ti prezentojmë dhe ti ftojmë në studio, më lejoni që së pari të bëj një falënderim për butikun Ted Baker, i cili gjendet në Albi Mall, të cilët përkujdesen për veshjen time, si dhe grimerën time, Silvie Geci Hoti. Faleminderit shumë që jeni gjithmonë pranë meje. Ndërsa tani, në nduar trukitje tuaja, i presim dy kandidatët tashmë të rikthyer në Quizin The Game. Ata janë Riad Sogojeva dhe Blerim Imeri. E mama, e mama dhe mirë të erdhët. Wow, çfarë ndjenje të regom ne? Ndjenjë ma relaksuse me qenë herën e dytë? Ma relaksuse. Ma relaksuse. Blerim? Ma e ambientuar. Ma e ambientuar, tash mos e në shpe. Gotësit shpis, mo. Apo, se herën e parë mduket ke thonë ma rahat me këqyrë prej kauqit, prej televizorit, tash tuk apo njej për mduket. Ma e ambientuar, ma komod. Shumë mirë. Shpresoj që edhe rezultatit dhe tjetë të favore. Urojmë, urojmë, tash unë ju dëshiroj të dyve sukses. Të dytë keni qenë fitues, karshi kandidatve cilët i keni pas, balë për balë. Riad, ti vendose me reziku. E kira pishman? Jo. Jo? Një i sigur në vetë vete? Po. Blerim, ke qeni mrekullushëm lojën të ndet kaluar. Edhe sonte, besoj që ke ledzua ndë edhe ma shumë kuriozitetet ndryshme. E ke pa paka shumë që pytje tona janë shumë të larmishme. Nga e ka e koncentru ma shumë gjatë kësa jave? Qka ke ledzua ma shumë? Ma shumë psikologi, filozofi, është tema që kam qef me ditë ma shumë për to. Në fakt edhe, kur kemi pas të bëj pytje me filozofi, ke ditë edhe për filozof që kush është mësues i kujt, nëse s'kam gabua, po? Ka qenë Platoni, Sokrati, Aristoteli, këta e mra jam përmendur. Mirë, me Blerimin, kur kemi bisedu, ke thonë që hobi e ki basketbolin, apo? E kemi përmend basketbolin, po nuk kemi folë shumë për basketbol. Në tregoj, luam basketbol, apo me që të pëlqen me shiku? Luj basketbol, edhe shikoj, sidomos kur luun Trepqa, unë jam tifos disi i zjarët i Trepqës. Trepqës? Po. Po, ligë... Unë e Turcid. Po, Turcid. Derim dhejke. Se t'je vesh gjelbër, ta bënë me ditë. Ma mirë ku që zi në gjyra komtore. Sot jemi kombinu në dhe ti, interesant. Në gjyra komtore, thashë sot më duke këtë lukë. Trepqa është një ekip që është favorit në Super League. Epse këtu lojtë e fundit nuk ka posë sukses. Me ka dëshpru pak, po besi që ku më këtuja petë. Në formë qyshen ata djemë të fort. Unë gjithmonë jam gjys, edhe më Prishtin, edhe Mitrovic, gjithmonë jam si në gjys, kur s'ku mujtë me thonë kneja, nej, po dy parti du shumë, kështu që unë e kom probleme me shiku loj kur lumë Prishtina edhe Trepqa, të dy ati ndisit mijat, kështu. Ti gjithmonë me Trepqa. Veç ka ca fytje më s'ket për leshje, të arrujmë ambientin luftarak dhe mitësur. E vërtet, kjo është i mesaj i mirë, sepse në shumicën e lojrave, pikrisht kur luam Prishtina dhe Trepqa, ndodhë që ka kacafytje, ndodhë që ndodhën incidente, hermat vogla, hermat mdha, dhe onë mendoj që është koha, që pikrisht të dy ekipet mdha, me jep shembujt, plisat dhe torcida, si tifoz të flakt, me fillu me jep shembullin matë mirë, që me të vërtet loja është përmuar këtu, edhe me qenë këtu lojna me të vërtet me shiju gjithë shikust, me mujtë me shku edhe me fmi, mus mu frigu që në një shkrebs apo diska tjilë. E përleshe diska tjilë. Kështu që mirë, jemi të dytë me të njëjtin mesaj. Urojmë që të ndodhë kështu, sepse është knatësi me të vërtet me pa një loj basketbolistike mes këtyre dy ekipeve. Bot zemë në malë kur fitën Trepqa. Është në gjësi shumë i mirë. Mirë, a kiti ndo një ekip të preferun basketbolin? Njerës që nësi të ndojmë, ose dojmë basketin, ose dojmë futbolin. Ose i dojmë motët, ose i dojmë qëtë. Ose iPhone-in, ose Samsung-un.
Ose moace ato se qend. Qa me bona që i dojna krejt? Shumë dashni. Mirë. Mirë, herën e kalume nëse zgaboj Riad, këm thonë cëllën kanë këpën aknojmë. Këtë thonë që e ki këndimin pasion. Pse s'na knove? Ta shpëtu jo. Jesh liru ma shumë. Hajdes, me qka përfilojmë sot? Vazhdojmë nështë ndoj një edicion tjetër se... Tretin, po thunë nëse sot fiton, tretin kime në qarosë me një kanë. Kësmet, kësmet. Po, veç ka të marrë zhëndrin pak, bilet përsa ta di, ka jemi. Ka jemi, shqep, anglesht, pak të ngjuhën. Shqep, shqep. Shqep, a? Diçka ma in, muzike kovës fundit, apo? Ok, s'pët munoj, prapër shumë. Mirë, atër, unë besoj që ju tash me i deni regulat e lojës, unë vetëm po i përmendje dhe njerë për hirë të shikuzve cilë ka mundësi që tashmë e kanë edhe edicionin e parë, cilin jonë kyqë, edhe pse për neve sonte është edicioni i 5. Gjithë ju që na keni përcjellë që nga emisioni i parë tashmë i dini regullat. Atër, Riadi dhe Blerimi janë dy lojtarë cilët janë rikëthyër, do thotë në quiz, dhe dytë kanë qenë fitues nga edicionet e kaluara. Dhe si fitues në këtë quiz, si fitues për herë të parë, pra në mënyrë automatike, fitohet shpërblimi në vlerë për 100 eurove. Mirë bata fitues të cilët janë të guximshëm, madje dhe kanë guxim të rrezikojnë, sikurse Riadi dhe Blerimi këtu, mund të vazhdojnë lojën për dy fishin e shumës, pra për 200 euro sot, më pastaj për 500, 1000, 1500, 4000, 5000, 6000, 8000 deri në 10000 euro. Unë uroj që t'ju ecë mbarë dhe loja sonte dhe kisha pas shumë dëshirë që fituesi cili do që t'jetë, pa dashur t'imponohem, po t'vazhdoj garën edhe më tutje. Se jo, të jeni fitues potenciali shumës maksimale që ofron Quizi the Game. Atëherë, fillojmë me lojën e parë, që është loja me numra, mbulo numrat. Në ekran do të paraqiten fillimisht në raundin e parë 5 numra, të vendosur në mënyrë të rëndom, dhe pasi që t'jeni gati, cili do që t'jeni gati, do shtypni gongun në moment që i keni memorizuar numrat, se si ishin të vendosur, ata numrat do të mbulohen, dhe ju do të na tregoni se ku ishin të vendosur. Në rast se përgjigjja është e gabuar, në mënyrë automatike pikët shkojnë te kandidati tjetër. Jemi gati? Regjia, ju lutem, na i vendosni numrat në ekran. Riad, merë frym, merë frym e djajnë. E kuqë është e pora, nishe, dyshe është e kaltërt, për pëllë është treshe, kotësh është e verda dhe pas është pink. Pender. Nice, like sugar and spice, dhe je i sakt. Regia më për një kje që je i sakt. Shpejt për e kënë, asë një sekund. Shpejt për e kënë. Mirë, mirë, veç për të kalzoj pikën e fortit blerimit. Maju se kjo me kanon numra i manën mena, është është të blerim? Herën e kalume, po. Herën e kalume, me nëndë numra i ka memorizu. Në regull, vazhdoj me raundin e dytë me 5 numra tjerë. Pa mene, që ata numra tjetë, po të vendosur në mënyrë tjetër. Vazhdojmë? Hajde, Riad. Nishë është e verda, pink është dyshi, treshë është e kuqja, kaltër të ashkotësh edhe pesë është përpët. A pet nice? Dhe sakt! Lumë, lumë, Riad. Mirë, raundi 3 të në bërë. Më i vështirë, janë gjithsej 9 numra. Mos ungutni, mere një kohën e që ju nevojitet dhe koncentrohuni. Regjia. Blerim? Në gjyra verdë është numri 1, në gjyra kaltë numri 2, në gjyra bordë numri 3, në gjyra vjollës e mbyllëtë numri 4, në gjyra vjollës e hopër numri 5, në gjyra kaltë e hopër është numri e verda 1, në kaltë e 2, e borda 3, Gjollëtës e mbyllëtë nëmëri 4, kaltër e hopër nëmëri 5, e zezë 6, gjollëtës e hopër nëmëri 7, e kaftë 8, dhe në gjyra kuqë është nëmëri 9. I sakt! Thash, Riad! Blerimi ishi rëzikë shumë kërkoa, sa ma e komplikume që është situata, blerimi e kaluar atashma,
ishte knasi që t'jemi edhe me juve së bashku. Ne do që jemi javën arshme të njëjtën kohë në të njëjtin vend, pra në televizionin Proni me Quizin The Game. Deri javën arshme, mirë mbeqi dhe paqe për të gjithë. Për të atime, në matë.